Në Moldavi, mbështetësit e Partisë Komuniste Opozitare kanë bajtur një protest afër zyres së Bashkimit Evropian në kryeqytetin Kishinjev të Moldavisë kundër afrimit të vendit të tyre me Bashkimin Evropian. Protesto mbajte derisa ministri i jashtëm i Moldavisë ka vënë në shkrimin fillestar në marrëveshjen për asociim me BE-n në Vilnius të Lituanisë. Komunistët e Moldavisë po kërkojnë dorëheqjen e qeverisë aktuale dhe kthimin e politikës së jashtme pro-ruse. Në kryeqytetin e Kirgjizisë, Bishkek, njerëzit me aftësi të kufizuara janë mbledhur para ndërtesës së parlamentit për të kërkuar mbrojtje më të mirë juridike dhe përmirësim të kushteve sociale. Parlamenti i Kirgjizisë po e përgatit ratifikimin e konventës së Kombeve të Bashkuara për të drejtat e personave me aftësi të kufizuara. Sipas statistikave zyrtare, në Kirgjizi jetojnë afro 120.000 njerëz me aftësi të kufizuara. Në kryeqytetin Astana të Kazakistanit, para Universitetit Juridik, është mbajtur një tubim i titulluar "E dua Kazakistanin, e dua Nur Sultanin". Ky tubim u mbajtë para manifestimeve të ditës së presidentit të parë, që është festë kombëtare në Kazakistan më 1 dhjetor. Afro 3.000 studentë që morën pjesë në këtë tubim, i kënduan këngët që i pëlqejnë presidentit Nur Sultan Nazarbayev, kanë recituar poezi dhe kanë vallëzuar. Nazarbayev është president tash 20 vjet. Një gjykatë në Shën Petersburg të Rusisë ka liruar me pagesë pjesëtarën e fundit prej 30 aktivistëve të organizatës Greenpeace, që ishin arrestuar gjatë një proteste kundër shpimëve për naftë në Arktik para 2 muajsh. Organizata Greenpeace tha se Colin Russell nga Australia do të lirohet nga burgu pasi gjykata ta pranoi pagesën prej 60.000 dollarëve amerikan. Në Tajikistan, autoritetet mjekësore dhe organizatat jo qeveritare u kanë bërë thirrje opinionit që të gjejnë kohë për testet të sidës këtë javë. Të ndihmuara nga Bashkimi Evropian, OJQ-të në Tajikistan kanë ofruar testime pa pagesë, si pjesë e një jave të vetëdijësimit para 1 dhjetorit, kur shënohet dita botërore e sidës. UNAIDS vlerëson se afro 12.000 njerëz në Tajikistan janë të prekur nga kjo sëmundje. Dham, video lajmet e radios Evropa e Lirë.